Unë jam Arta Marku dhe ju ftoj në bibliotekë. Më mbrëma dashur miq, mirë se keni ardhur. Një engjëll veshë me frak është libri më i ri i sapo dal nga furra e Stefan Çapalikut. Për këtë libër do të flasim me autorin. Zotë Çapalikun, më mbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjeta. Në fakt ju bën një paralajmërim në titull, ndryshe nga ç'bëjnë zakonisht shkrimtarët. Çdo përngjasim me persona apo ngjarje konkrete nuk është e rastësishme. Provokim? Po, në pikpamje kështu stilistike tingëllon si provokim, po në të vërtetë nuk është i tillë, thjesht është një dhënie dore që i bëhet lexuesit për ta futur ashtu siç Virgjili poet e merrte Danten në për të shpjeguar botën e përtejme, pak a shumë është e njëjta gjë. Dhe këtë gjahë e kam ba për me i ba me dije që në fillim lexuesit se kanë të bëjnë me diçka që është edhe dokumentare, por dhe që nuk është dokumentare. Dhe këto forma likuide që lëvizin nga njëra anë në anën tjetër, vinë me kalimin e kohës gjithmonë duke shkuar drejt estetikës një letërsie fiksionante. Në fakt nuk është hera parë që ju shkruani në këtë mënyrë letërsinë tuaj, ndërsa është karakteristike juaja. Pra, si thua, merrni elemente reale dhe i shndroni në letërsi. Mendoni që realiteti ofron një lëndë më të fuqishme se fantazia e shkrimtarit? Patjetër, patjetër. Jeta është ku e ku më e avancuar, ku më përpara se sa ajo që mund të prodhojë mendja, sa do të gjeniale që të jetë e një shkrimtari. E rëndësishme është ta gjurmosh atë gjanë që përnodhu, ta kuptosh, të jesh aty, të jesh i pranishëm. Pra, pyetja e famshme Henri Böll, ku ishte ti Adam, për një ngjarje, vlen gjithmonë për shkrimtarin. Shkrimtari kurs mundet me thanë se nuk isha se kisha ditë pushim. Apo se po se më kishte marrë gjumi kur ndodhi kjo punë. Nuk i leo shkrimtarit. Detyra shkrimtarit është pikërisht ta çmtoj këtë realitet që ka përpara, të bëj zgjedhjen e vet. Dhe unë në letërsinë time, sepse gjithë secili shkrimtar pastaj ka rrugët e veta për ta bërë letërsinë e tij, po unë në letërsinë time funksionoj me parimin e ready made, jo handmade. Pra e marrë në gjarën dhe e fusë i gjej venin se ku. Pra e dekontekstualizaj. E marrë nga një kontekst dhe e fusë një kontekst tjetër. Kur në gjarëja vjen të këj kontekst i ri, që unë e kam vendosë... Tashmë është letërsi. Është letërsi. Do flasim më vonë sërish për detajet të tjilë, anë duhet të qëndrem tek fillimi i librit. Ka një fillim, një filles tjerë zakonshme, të rënditse, të papritur. Personazhi qëndror, Klara Deda, vishet me perçe, mbulon dhe syt dhe del në qytet. Jemi në shkodrën e viteve 50 të shekullit të shkuar. Kjo që nuk ndodh, të befasohen njerëz dhe megjithatë ajo e bën. Shkon në morg. I dashuri ka vdekur. Korrupton rojen me një 500 lekë, që ishte një monedhë e vlefshme në atë kohë, dhe këndon një arje tek i dashuri i saj i vdekur. Ky është një incipit jashtëzakonshëm, por më solli në mendje një tjetër incipit të një libri tjetër tuaj, që është secili çmendet sipas mënyrës vet. Edhe aty hyrja, fillimi është i papritur jashtëzakonshëm, është kujtimi më i largët i personazhit, i rrëfimtarit, kujtim fëminie që e çon atë në momentin kur bashkë me nënën shkon në burg për të takuar dajën që ishte i burgosur. Sa i rëndësishëm është për ju fillimi i një libri? A duhet patjetër kaluar nga fillimi, a duhet të jetë i modeluar, i përfunduar fillimi, për të vazhduar më pas rrugën libri? Po, nuk ka skema për këtë punë, sigurisht tek romani im për cilit po i referohemi, pra një engjëll veshë me frak, unë kam menduar se do ishte mirë që ta tërheq lexuesin në ngjarje. Jo të bëjmë ekskursione avash-avash deri sa ai të vi, për arsye se lexuesi kohëson është një lexues nevrik, është një lexues i shqetësuar, nuk është një lexues komod, është një lexues i cili nuk ta ka ngen, në kuptimin më të mirë të kësaj fjale, i cili mundet të
të ta hell ty bashkë me librin në një cep të lomës edhe kush e di nëse do të vi ralla të të marrë ma ndorë apo jo. Kështu që kam mendu se do ishte mira që këti personit t'ja merja vëmendjen më njëherë. Dhe kjo më ka ba që ta organizoj kretë nërëshe romanin. Pra të mos kemi një narrativ lineare të karakterit shkak pasoj, po të nisim nga një pasoj edhe avash-avash t'i zbulojmë shkacet. Një engjëll veshë me frak. Në fakt, momentin e parë, unë lexova për masën poetike, pasaj kur e lexova librin e kuptova dhe një arsye tjetër konkrete, sepse ky engjëll është engjëll dhe pse ka veshur një frak. Megjithatë, duke pasur parasysh titujt e tjerë të librave tuaj, mendoj që ndoshta për masa poetike nuk është karakteristike juaja. Pse e zgjodhët të titull, si e zgjodhët këtë titull, pse mendoni se ishte titulli më i përshtatshëm për librin? Unë nuk mendoj se është se për masa poetike e një strukture gjysore që ndronë ndiku, është materiale, pra mundën ta indikojmë që këtu kemi për masë poetike dhe këtu nuk kemi për masë poetike. Kjo është qasje krejtë personale, është qasje konkretisht e jotja. Ty të ka artë këshu si një qasje poetike. Juja? Jo, nuk mund të thëmë se jo, po nuk dhe më thënë, poetika nuk është graviteti i titullit. Pse? Sepse elementi frakut është një element konkret, është një element material, është veshja e një dirigenti. Një dirigent në kokën tonë është veshën me frak. Edhe pse dirigentet në Shqipëri shpesh dalin me gjaketën me cilën kanë janë martu. Po, nga ana tjetër, unë në roman vetë e kam frakun si element njëri prej instrumentistëve, prej personazheve, i cili ka rrujt diku në një sunduk stofin për të bërë kostumin e vetë të dasmës që nuk i vjen kur, vendos me ia dhuru maestros në formën e një fraku. Pra fraku është element konkret. Simbolik gjithashtu. Po, çdo gjë është simbolik në këtë botë. Çdo gjë mund të shndrohet në simbol. Po në rastin tonë, në rastin konkret, pra fraku është engjëlli, ku mundet me qëndru elementi poetik, sepse ne nuk shohim dot një engjëll, nuk kemi pas një prej nesh në herë, s'ka pa një engjëll, ne e kemi përfituru atë, dhe engjëlli na ka ardhë në kokat tona si rrëdhoj e veprave të artit. Piktorët e kanë marrë me engjëllit e tjetër. Engjëllit, nga fjala engjëll, me ka interesu momenti fluturimit. Pse më ka interesu momenti fluturimit, sepse fundi i personajit është një hellje. Ai kërcen, ai bie nga një lartësi në tokë, pra ai fluturon një moment. Bie dhe ngjitet njëkohësisht. Edhe ngjitet, sepse kemi momente kur ai edhe shfaqet nëpër qytet duke ecë ashtu shpejt e rrëmujshëm e tjerë për arrit drejt qëllimit vet. Dhe që të mos e bajmë edhe të mistershme, edhe të panë të mistershme bisedën, dhe presupozojmë se edhe ky anxhë tashmë ka shkuar në atë botë ku i takon të jetë. Si vepronin në përgjithësi për titujt, si është procesi i gjetjes? Më vjen në mendje Hemingway që thoshte e shkruaj gjatë rrugës që shkruaj librin, zgjedh hedh variantet e titujve, mund të jetë nganjëherë edhe 100, thotë, pastaj të 100 mund të rrëzohen. Po, ëllun kam hedh sketch kësaj herë për titullin. Herë të tjera i kam pas titujt që në fillim. Kësaj herë jo. Fillimisht kisha një projekt me titullu romanin Requiem. Sepse në fund fare ai e personazhi thotë po shkoj të shkruaj një requiem. Që nuk e shkroi dot. Që nuk e shkruan kur. Edhe një paralele me Mozartin, ka pra muzikanti jonë i madh. Se ka requiem kanë shumë njerëz që kanë shkruar requiem. Requiem ka shkruar më i famshëm është Mozart, po ne kemi requiem të Ligetit mbi fjala, që është një prej kompozitorëve më bashkohor të viteve 60. Po, këtu futemi tek terreni më shumë profesional, domethënë, më pas një tjetër. Kjo mbante pikërisht requiem ka shkruar Harapi në literaturën tonë muzikore, Tonin Harapi. Pa requiem kanë shkruar, kushdo ka drejt të shkruajë një requiem.
Manej, pikis për këte thash, sa të ta marrin vesh njerëzit të rekuem, tjere, fjale huji, edhe këshu grafikisht duhet të shkruash requem, se nuk mund të këthesh në grafin shqiptare. Manena zola një titull dytë, opera. Duke qenë se një pjesë e male ngjarjeve në roman mbështillen rreth operës, rreth aksionit të bërit operës. Manej mendova se, okej, Stefan Çapaliku, opera, më duk sikur, unë të kem shkru një histori të operës. Atëherë u dashurova, pata një moment që u dashurova mas titullit Melankolia. Pse melankolia, sepse lexova rreth këtij koncepti dhe gjeta se melankolia është forma e parë e depresionit. Dhe një njeri i cili vret veten, siç është personazhi kryesor tek romani, atëherë ka kaluar nëpërmjet melankolisë, apo melankolia është ajo që e ka drejtuar drejt vdekjes. Po mandena parë se në nivele ndërkombëtare melankolia është një titull relativisht i njoftun. Më kujtohet për shembull filmi i Lars von Trier, Melankolia. Një film që do të thënë i famshëm që është pa për njerëzve për aty në që e njohin kineman, jo prej popullit. Dhe mandej më lini më erdha tek fjala Angel, edhe pse un kam një vepër dramatike me këtë fjalë që titullohet Një Angel në katin e 11. Është një prej komedive të mia më të mira. Dhe po thash, okay, Angeli mundet me qenë një lejtmotiv. Tashmë është i imi. Një lejtmotiv i krimtarisë teme, pse jo, adi. Edhe vendosa kështu. Personazhi qendror i librit, ky Angeli pra, është Pol Gjakova. Është emër i trilluar, por është një emër që lidhet me personazhin real, të cilët ju i keni vjedhur, po i quaj kështu, në thonjza. Historinë e tij. Shela për Prenk Jakovën, autorin e Mrikës, operas së parë shqiptare. Ju nuk është era parë, siç e tham, që ju shkruani për figura reale ose niseni nga figura reale dhe i bëni ato pastaj personazhe letrare. Por po mendoj se ndoshta ka një moment fillestar, ndoshta të qartë, për të shpjeguar se pse në këtë moment vendosët t'i kushtoheni historisë si jashtëzakonshme të kësaj figure. Nëse unë do ju lexoj një email që kam marrë eksaktësisht mëram, do kuptoni se jeni ju që thoni se është Prenk Jakova. Personi që më shkruan në email thotë jam shumë e lumtur që i ke kushtuar një vepër të Nin Harapit. Edhe e bukur e letërsisë kjo. Po. Edhe unë me shumë delikatesë duke e falendëruar i thash, shikoj se ndoshta nuk është shumë Tonin Harapi se sa është Prenk Jakova, apo jo. Po duhet të thënë se kjo është një kontenut e hapur, edhe natyrisht parafria fonetike midis Pol Gjakova dhe Prenk Jakova është gati e qartë. Pse ka ndodhur kjo? Ka ndodhur sepse Prenga në qytetin e Shkodrës, në vendin ku unë jam rrit, dhe rritem, sepse shkoj një herë një javë për të rrit atje. Nuk e di a ke vure. Kam vure në fakt një dashuri të jashtëzakonshme të shkodranëve për Shkodrën. Po. Edhe unë jam që i vogël, domethënë, i kam një gjuhë historitë që kanë pas lidhje me Prengën. Se si kanë ardhë ato histori dhe në veshët e mi, një zotë e di. Po ma mërmenja se gjitho qytetar i Shkodrës është një magazin e këtyre ngjarjeve në formë naturale. Prenga ka kanë një gjeni në kuptimin e vërtet fjalës, sepse ishte një person që rrethanat e kishin bërë të mos e mbaronte shkollën, pra ishte një person me një arsimim profesional të themi ne jo të përfunduar, jo të kryer, por me një i thirrur për të marrë me muzikë, me një frymëzim absolut. Një person i cili ardhja komunizmit e gjen në fillimin e karrierës së tij dhe i nolin disa aksidente
fatale në jetë, siç është vrasja e të vllajt nga forcat komuniste. Më vonë vjen burgosja e tij. Mm-hmm. Pra vin goditje të rënda që i vinin në mësjetrit, e megjithatë ky person arrin të bëj muzikën e tij edhe duke shpesh edhe duke konvertuar. Për shembull është i famshëm rasti se si ai ishte nisë për të shkruar muzikën e Juda Makabe, bazumi tekstin e fishtës, dhe detyrohet që një pjesë të saj arje, që është arja e famshme Zot erdhe nxinja huj dhe vendet ne nanxuren, ta marrë dhe ta përdorë tek opera Amerika për nxinin, i cili daja nxin thotë do ta prishim thotë fejesën në ndjefe të tjera me të njëjtën muzikë. Pra, kuptoni se çka ka ndodhur në kokën e këtij personi, se çfarë goditje të tmerrshme është. Si më të marr poezinë tënde të dashurisë edhe me të janë rrufi fjalët. Mi thanë, ja, marë, nuk e ki bati për bashortin tënë, po e ki bati për këtë futja këtë një. Mm-hmm. Pra, këti njëriut i ka nëllë goditje të mershme, të latashme, dhe në këtë kuptim, aja është simboli i një artisti që jeton në diktaturë. Dhe unë këte kam dashë, pra ndaj nuk jam drejtu emër mi emër, si që nuk jam drejtu emër mi emër asë njerit prej personazheve historik, po themi ne. Sepse në fakt, po, personazhi simbolizon jo thjesht veten, po kohën, artin në përgjithësi, dhe kjo është letërsia tek e fundit. Por unë do të rritë të qëndroj dhe pak të këto lidhjet midis realitetit dhe trillimit, ose këto po quaj makinacione që shkrimtari bën, në njëherë vedishëm, në njëherë jo vedishëm. Lexuesja që përmendët thatë që ju ka falendëruar për librin kushtuar Tonin Harapit. Unë vazhdoj ende të qëndroj te Prenk Jakova. I qëndroni kaq afër fonetikisht siç tha dhe vet emrit të Prenk Jakova, sepse e thoni mbi emrin thjesht Gjakova. Dhe në fakt, Pol Jakova ka një lidhje me Gjakovën, për arsye tia nga Gjakova. Mundet që të ketë qenë qëllimshëm ose jo, po çrën si ka prap nuk dua të ri këtu. Shoh dhe një personazh tjetër, Beb Tanushi. Duke e zbuluar gjatë librit, unë kuptova që ishte Tef Palushi. Pse keni bërë një zgjidhje të tillë për të identifikuar, për disa lexues të caktuar, kaq lehtësisht personat real që janë shtruar në personazhe? Kaq lehtësisht për ato të cilët e njohin këtë realitet. Ndryshe do të ndodh pas 100 vjetë, ose janë bindur të lexojnë ndryshe librin. Nuk është fjala para 100 vjetëve, fjala tani, ja po të them unë. Unë në këtë moment që po flasim, sapo kam mbaruar së shkruari një libër për Tef Palushin. Mm-hmm. Dhe në përpjekjet e mia për të gjetë një mbështetje financiare për botimin e këtij libri, shkoj në një prej bankave më të mëdha kryesore të këtij kryeqyteti ku jemi ne sot. Entuziast, sepse tham unë kur ti përmend emrin e Tef Palushit, këto do të çohen kamë, do të thonë bravo qofshi. Dhe unë futem aty dhe atë ky emër për nuk i thotë atyre asgjë. Ka një shkëputje dhe historisë. Nuk i thotë asgjë. Nul. Pra këtu s'bat fjallë pas 100 vjetëve, këtu bat fjallë tani. Pra, janë vetëm një grup i vogël njerëzish, fatmirësisht, i mbetur ende, në kam, i arsimuar, i edukuar, që munden me kriju të tila connection, ose njerëzit e qytetit, naturisht, njerëzit e qytetit janë komshit, janë banort, por kure i liber të lexohet në Korç, s'ka rëndësi, do të vlej si letërsia në këtë rast. Pikrisht, pra, pikrisht. Këta janë disa farë të hellura, që fillimisht janë farë, dhe unë e kam quajtë të farë Beb Tanushi, por në momentin e rritjes, ai do ikin kretë kësaj, do këthejt në një bim, do këthejt në një kalamishte, do këthejt në një gja që lullëzën, nuk e di se që do këthejt, sepse ne nuk e dim fatin e letërsisë sot. E megjithatë, cila është arsye e zgjedhjeve të emrave të personazheve? Po pra, është kjo arsyeja, domethënë të kuptojmë se kemi të bëjmë me një letërsi në tranzit, me një letërsi ready made, si ta thash në fillim. Domethënë me një letërsi që nis si dokumentare për të shku drejt fiksionit plot. Nga dhe në këtë kuptim unë nuk kam arsye pse ti vë një trademark, pse ti vë një tatu. Mm-hmm. Të them këtu Tef Palushi edhe këtu kjo të mos lviz kur. Jo, për kundërzi. Unë e kam shkruar me laps në mënyrë që çdo kush me gomën e vet mundet me fshi dhe me vendos një emër tjetër. Mm-hmm. Kjo është çështje zgjedhjeve estetike. Nga ana tjetër keni bërë një zgjidhje krejtësisht të ndryshme.
Dihet që Preng Jakova ka shkruar operën Mrika. Ju në një moment madje përshkruani edhe posterin që është vendosur në Shkodër në momentin e vënjes në skenë e premierës pra të operës Mrika që do të ishte nga një grup amatorësh dhe jo profesionistë. Është jashtëzakonshme kjo që amatorët vendosin të vënë në skenë një operë. E përshkruani posterin që thoni është shumë I thjeshtë, vetëm me një pentagram I thjeshtë, por shumë domethënës kuptim plot. Hyra në internet e gjeta të njëjtin poster të asaj kohe. Nga ana tjetër, dihet fare mirë se kush është autori I fjalëve të operas Mrikash, Lazar Siliqi. Ju e përshkruan e personazhin e Lazar Siliqit dhe jepen dhe detaje që na çojnë tek ai. Në fakt, ja keni vënë emrin thjesht poeti. Një tjetër personazhi që unë nuk arrita ta identifikoj, e quani thjesht aktori. Është personazh I rëndësishëm dhe ai ka ca momente shumë të rëndësishme. Pse kështu? Pikërisht për të krijuar, për të ndërtuar këtë rrëmujen rëmujen në thojza, rëmujen pra për të mos I lanë njerëzit të përdëllohen në histori. Po për të kriju, për të nërtu një loj, sepse, si që thot, esteti famshëm Hans-Georg Gadamer, mas parit arti është loj. Pra është një propozim për të ba një loj. Autori në përmjet ca letrave, në përmjet ati librit ati, në propozon disa regula loje. Ne pastaj I adoptojmë si mas shijes tonë. Ju thoni se nuk kam ditë të identifikoj aktorin. Dhe pse nuk e ditë të identifikoj aktorin? Dhe pse duhet të identifikoj atë ke fundit? Jo, po e para pse duhet të identifikoj. E dyta, aktori ka brenda esencat e dy personajeve real, konkret. Njerë një personaj thirej Zef Jubani, dhe ishte aktori që ka lujtë Kopracin, dhe dikun roman delë që kërë erdi u hetë si prajnë Vërhoxha dhe pa Kopracin I tha që unë kam pa disa në Francë, po Kopraci jo të është një projekt të tjerë. Dhe I dyti është Tano Banushi, aktori I cili sa herë ishte pjesë orkestrës, i binte fagotit, dhe sa herë që dilnin prej provave ashtu të lollur dhe të raskapitun, Esin bashk dhe prenga I thoshte Thanos, të është I jashtë romanit. Po të tërgoj një stë? Kam një thot një barcelet, për më që të më tërgojsh ti. Pra, i lete monopolin e të tërguarit. Pra, këto personaje janë mështjel, janë është nërtu një personaje që unë kam tjirë aktori, si që mund t'i kisha vu një emën, nuk ka farë në cipo. Nga I herë, për shemu, të kë romani vëllimi parë se cili që menën si mësë mërës vetë një prej vrejtjeve esenciale që kam pas nga përkthysit dhe nga bëtusit e huj, ka qenë shumësia emrave. Në ki mytë me emra. Nuk po, po, a është një romani tjilë që nuk mund t'i shmangësh. Po, emra që, po, nuk, po duke qenë I vogël, uh-huh. si roman, edhe me shumë emra, atëherë dhe lexuesi I huaj nuk është familjar me atë, nuk ka familjar me emrin Jak. Mm-hmm. Bi fjala, apo ku di se çfarë, disa emra tipik të Shkodrës. Atëherë ka qenë një vërtetë esenciale, kjo është kjo ke shumë emra, këtu nuk I maj mend. Edhe kjo është e vërtetë. Kështu që në këtë rast duke mësuar, duke sepse kjo është një zanat që s'maron kurrë. Unë kam mëndu se duhet t'i lam neutro disa situata. Si me të pikturu tytës edhe me t'a lam neutro së fondin mrapa. A nuk mendoni se gjithashtu në këtë libër ka shumë emra? Ja. Ja. Apo krasimi është relativ? Nuk mëndoj. Me gjithë duhet rrim të kënjë emër që është një personaj jashtëzakonisht do me thënës në libër. Sikur që Pol Gjakova është personaj I qëndror, por Klara Detra është një personaj që pa cilën Pol Gjakova ndoshta nuk do të kishte këtë vlerë që ka. Klara është një personazh, Klara Deta është një personazh jashtëzakonisht interesant letërsie. Përfaqëson dashurinë. Ajo është tipologjia asaj që thirret femme fatale. Mm-hmm. Pra një femër absolute në pikpamje të hireve, po jo vetëm, po Zoti e ka pajisur me cilësi shumë të rëndësishme artistike. Pra, si aktore, si këngëtare, si soprano, tjerë, ku di se çfarë. Dhe I ka dhënë edhe një mundësi që aso kohë ka qenë shumë e rëndësishme. Klara Deda jetonte në një shtëpi bashkë me të ëmën.
një shtëpi private, pra me oborre me tjerë tjerë, ku njerëzit, pra shoqëria saj, mund të mlidheshe. Letësisht. Do të thotë, nuk mund të ndolte në mjedis të tjera. Po, ajo kishte një përmas lirie, që në fakt, ja kishte dhënë kushtet, apo e kishte brenda vetër, se më duket shumë e brëndshme e përmas lirie. Ashtë, ajo ka brenda vetër, Zoti e ka bashtu. Zoti e ka bashtu, Zoti, pra, është produkt i vokacionit, është produkt i thirrjes. Ne shpesh nuk i kuptojmë pse kemi disa reflekse, pse kemi disa kredite më shumë se të tjerët apo të ndryshëm nga të tjerët. Ja pra se i kemi për shkak të disa në Bibël quhen allanti. Ka lindur njeriu me ato. Ja ka dhënë Zoti. Po, është e famshme ajo çfarë Jezu Krishti tek Ungjilli sipas Mateut i thot nxënësave të vet, i thot atyre që s'kan do t'i merret edhe ajo që kanë, dhe atyre që kanë do t'i shtohet edhe shumë më tepër se kanë. Është fjala për talentet, për llantit. Mm-hmm. Pra nuk ka ideja se nuk ka njeri në këtë botë pa talente. Mirë po, disa e dinë se i kanë dhe i përdorin, disa nuk e dinë se i kanë dhe i shpërdorojnë. Mm-hmm. Pra dhe Jezu i thot, atyre që s'kan do i merret edhe ajo që kanë. Për t'ja lanë atyre që kanë dhe që i kuptojnë se... Dhe që dinë, ta që dinë. Klara Deda, më kujtoj një personaj tjetër, se po mendoja në Shkodër këj personaj. Unë nuk e dinë se e keni marrë nga realiteti, apo e keni trilluar, po qërën si ka. Është një personaj që tek e fundit lindë në Shkodër. Vetëm një javë më parë kam bërë një intervistë për librin i jetë Shkodranët Cuk Simonit. Aty ishte një grua shumë interesante, Maria. Një grua e viteve 800 në Shkodrë, dhe e kishte një përmas të jashtëzakonshme lirie. E pa në vitet 800, në Shkodrën e viteve 800. Çfarë janë këto gra kaq interesante në Shkodrë? Po, mendoj se është një prej parametrave, është një prej cilësave për të kuptuar një shoqëri të emancipuar. Pra, nuk mundem me pas një shoqëri të emancipuar maskiliste. Si mundet me qene e shoqëri e tillë? Ne sot shqetësohemi bi fjala kur dalim pak nga periferia e këti veni këtu që thirret Tiranë dhe shohim klubet mushën me burra. Unë jam skandalizu bi fjala realist. Kur kam rastisë me qenë në Bronx, në shtetet e bashkumet Amerikës, në një prej vendeve të New Yorkut, edhe me pa kafene shqiptarë vetëm me burra. Duke pi duan edhe duke pa top channel. Pra greja shumë rëndësishme për zhvillimin e shoqërisë, pra, sigurisht. Kjo tregon se fakti që në Shkodër kanë lindë personazhe të tilla, kësisohet, për fjala ne kemi kush është personi i parë në letërsinë shqipe femën që ka shkruar poezi? Kush është poetja e parë? Nga Shkodra është? Po njerëzit nuk e dinë. Ëh. Ëh, kush është? Cila është? Është Lux Sekreta. Është pseudonim Lucia Sarreçi. Ëh. Është poetja e parë e shqipes. Ëh. Apo jo? Flasim për shqiptarë që kanë jetuar në territorin në këtë që quhet Republikë e Shqipërisë apo Shqipëria. Kam pyetur Musineko Kalari në histori, po më sa duket historia ja vlen të rishikohet gjithmonë. Po nëse du të them që janë kaq pak, sa që është mëkat të mos i dish. Mm-hmm. Është mëkat që të mos i promovosh, është mëkat që të mos i kushtosh vëmendje në letërsinë tënde, në romanet tuaja apo në drama, nuk e di se ku. Mm-hmm. Do bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare. Të dashur miq, publicitet. Jemi rikthyer në studio, të dashur miq, po flasim për librin Një engjëll veshë me frak, me autorin Stefan Çapalikun. Zoti Çapaliku është një autor shkodran, një autor shkodran, që e qoni personajet tuaj në Shkodër, tregon histori shkodrane, të njerëzve të Shkodrës. Është një histori që më duket se përsëritet vazhdimisht. Më ka ndodhur shpesh të lexoj libra të shkodranëve mbi Shkodrën dhe mbi njerëzit e saj. Më duket sikur është një lidhje shumë e fortë simbiotike midis qytetit dhe banorëve të saj. Pse ndodh kështu? Nëse unë e kam kuptuar saktë. Mirë, mas parit, unë dëshroj të them që unë jam një autor shqiptar. Po.
Kjo është rrethi i parë identitar për sa kohë që i shkruajm në shqip. Pandaj ne jam Shkodran. Pastaj vjen edhe një degzim, edhe një që është specifike, një rreth më i ngushtë. Dhe sepse verë eci nuk i drejtoheni asnjëherë dikujt ju jeni autor korçar për shembull. Pse ndodh kjo? Nuk ju jeni autor firak. Po. Ja të them unë. Jo, po kjo nuk është një këndvështrim, si thua, zhvlerësues. Jo, është një specifik. Aspak nuk është. E Shkodranëve që sigurisht. Janë shumë të lidhur me qytetin. Nuk e kam në aspektin zhvlerësimit fare. Po duhet të them pse ndodh kjo? Sepse Shkodra është esencë e fortë. Është pigment, është njësoj si me të ndan me dash me ly fasadën e një pallati, ty të mjafton një shishe penicilline me pigment. Pra, dhe këtë pigment, ne jemi të ngjyrosur, ne që kemi linat, jemi të ngjyrosur, si me kanë vezë pashkësh me këtë pigment. Dhe kryqyteti, ynë, i dashur, në cilin jetoj edhe unë, nuk arrin do të homogenizoj kulturalisht. Pra, ti vjen si Shkodranë dhe vdes si Shkodranë këtu. Vjen si skarpardhi dhe vdes si skarpardhi. Vjen si vlonjat dhe vdes si vlonjat. Nuk ka. Kush e di se sa qindra vite duhet kalojnë që Tirana të ketë mundësinë të homogenizoj. Prandaj, mesim kështu siç kemi ardhur. Të kthehemi tek pyetja e Shkodrës. Shkodra është një realitet magjik në sensin e asaj që ka prolon për ditë, në sensin e asaj që farë kujton. Pra është ka një mekanizm të mrekullueshëm të ruajtjes së kujtesës. Vazhdimisht vinë njerëz të cilët kryesisht vinë nga politika, të cilët dëshrojnë me çdo kusht me ia fshi kujtesën. Me çdo kusht. Pra, kanë një dorë të zgjatur me një shtup, që kërkojnë me jafshi kujtesën, nuk jafshin dot. Jeni duke folur për Shkodrën e sotme dhe fajtorët po e quaj? Jam duke fol për Shkodrën e gjitha kove, ku gjithmonë ka njerëz që kërkojnë me jafshi kujtesën. Mm-hmm. Pra me aheq të djeshmen. Megjithatë. Ja që nuk funksionon. Megjithatë. Prej kujtesës vjen letërsia. Mm-hmm. Letërsia nuk vjen prej tjetuarit sot për sot, tjetuarit mënyrë imediate. Përmendët fjalën pigment, që më pëlqeu dhe më duk shumë identifikuese, lidhur me Shkodrën. Një opera ngjitet në skenë në Shkodrën e viteve 50, 1958 në Mosgaboj është vendosur Monika, siç tham, dhe siç thuhet në libër, nga një trup amatore. Qytetarët që janë kaq fort lidhur me muzikën, kaq fort lidhur me teatrin, me artin, me kulturën, bëjnë punëra të zakonshme, nganjëherë fizikisht shumë të lodhshme. Atyre nganjëherë u duhet ta mësojnë një vegël nga e para, nuk e kanë njohur, por duhet ta mësojnë për këtë pjesë. Nuk kundërshtojnë, janë të gatshëm për ta bërë, vinë nga puna të lodhur, shkojnë dhe relaksohen në prova. Është një atmosferë e jashtëzakonshme. Sot, kur flasim për Shkodrën, përmendin ndoshta jo rrall termin dekadencë. Pra, në atë kohë, në vitet 50, nuk u fshi dot kultura, historia. Po, sepse vitet 50, 60 ishin inercia e Shkodrës. Shkodra po përjetonte inercinë e lëvizjes që kishte marrë në vitet 30. Pra është njësoj si me qenë në një autobus, shoferi me frenu fort dhe ti lëviz për para. Edhe kjo moment, që është momenti inercial, momenti inercis, e ka shoqëru Shkodrën deri në vitet 70. Edhe ku kanë arë goditit e fort atjetje. Dhe e gjithë kjo atmosferë jashtëzakonisht miqësore së takonartit, jashtëzakonisht produktive, ka qenë një simbol për gjithë Shqipërinë, nuk ka qenë vetëm për Shkodrën, pra Shkodra u bën një shembull. Është, domethënë, fakti që opera e parë shqiptare lind dhe krijohet dhe ekzekutohet dhe shijohet në një qytet të tillë, ka qenë një shembull jashtëzakonshëm. Sepse ne dim që ta shfaqja e parë e teatrit ka ndodhur në Shkodër 1880-ën, se orkestra e parë simfonike është formuar, është krijuar në Shkodër 1879-ën, se
piktura par realiste e motrat tonë Dërmenos është 1878-ën. Në Shkodër i dim tani këto, se ndeshja e parë e futbollit ka ndodhur në Shkodër. Por se po ndodhin fenomene të tilla të para edhe në kohën e komunizmit, kjo ishte një çudi e madhe. Dhe opera e vërtetoi këtë gjasën. Edhe pse siç thohet, siç malcoret kanë një fjalë shumë bukur që thon për pemën, pema që ka kokra gjuhet me pesha, gjuhet me ngurë. Atëherë ngurët që ranë mi këte pemë ishin masakrus. Pa ato ndikimin e vetë. Prandaj ne përshka këty në gurëve shkojmë të koncepti dekadencë. Se dekadenca nuk nolli se ishte një frut në frigorifer që ne arrum pa hangër edhe ju kalpë. Dua të kthehem dhe pak të një detaj libri, pasaj më shumë do flasim për procesin. Libri, në fakt, duke lexuar, më nxiste që të bëja kërkime lidhur me histori ose me personazhe, dhe kjo është jo thjesht një kureshtje, mendoj unë, i lexuesit, por e mendoj dhe si një vlerë që një nxitje të librit për të zbuluar dhe për të njohur diçka më shumë për personazhe të cilët ju i himni zoni. Kështu kërkova dhe për edhe për Prengja Kovën, për jetën e tij. Zbulova në internet që ai, edhe pse kreu një vetvrasje që ishte e dënueshme për kohën, ai u përcoll me muzikë, pra u lejua të përcillej me muzikë. Tani ju nuk e keni bërë kështu, pra ikja e tij është në heshtje në librin tuaj. Por ama është një personazh tjetër, personazh i aktorit. Nuk është përcjell me muzikë, pra. Nuk kanë leju, nëse i referohemi historisë, i dalim prej romanit dhe flasim për historinë. Nuk është përcjell me muzikë, pra. Në muzikë është përcjell Sefiu Bani, i cili ja kishte lanë prengës porositin në kur të vdes të më përcjellish me Egmondin e Beethovenit dhe prenga me iniciativën e vet. Imagjinoni një njerëz i cili merë një shkallë, hypë në një prishtyllave të sheshit edhe vendos një altoparlant që njerëzit më një Egmondin. Po, a ishte... Do në ishte aj, dhe pranej kjo pun mund të ndolte, kurse të tjeret nuk arritën do të me tja bënin këtë shërbim. Që të da kishtë da, shumë, me siguri. Thash, do flasim për procesin. Shfaqja e datri, opera në libër mbaron, është momenti për të çmontuar skenën. Ju e përshkruani momentin e çmontimit të skenës dhe e thoni, Pol Gjakova ndinjë aty i fshehur, derisa punëtorët e zbrazën skenën krejt. Skena bosh që e një magjim vete. Ndërkohë hyri inspektori skenës me një djalosh që me sa kuptohi, do t'ishe skenografi i shfaqjes së radhës. Kështu e kishte teatri. Ndërto dhe shkatro botë dhe njerëz, trupa dhe shpirtra njerëzor. Nisi t'i dhimte stomaku, u qua dhe për herë të parë mbas shumë kohësh, nuk e dinte se nga të shkonte. Kësisoj kësimi në të zakontat për Pol Gjakovën, që e një tragedie vërtet. Aje kishte ditur në teori se artisti ka dy jetë, prandaj edhe shumë vetë thërrasin artistin krijues. Po, e vërtet, artisti ka dy jetë dhe e dyta fillon atëherë kur kupton se ka vetëm një jetë. Ky është emocioni juaj, ndjesia juaj, pra ju keni vënë shfaqje në skenë, keni vënë shfaqje tuaja. Si është momenti i përshkrimit të skenave të tilla që nisen nga vetja? Po, është këto padyshim, pra që në shkruarit e tekstit hynë në punë jo vetëm eksperiencët e tjerëve, po edhe eksperiencat tuja personale dhe ti mikston ato, i kalon nga njëri tek tjetri. Në rastin konkret, ky është një moment që mu më ka ndodhur shpesh, sa herë që nuk jam mësuar kurrë me këtë momentin e çmontimit të skenës. Edhe pse ju vetë do të vini një skenë tjetër, një shfaqje tjetër më vonë, sepse është një botë e ndërtuar me kaq mund, me kaq ëndra, me dëshira, me pamundësi njëkohësisht, sa që vjen dikush dhe ti je shef, se si në sytë tuaj ai po ta shkatron. Logjika thotë se, okej, kjo po shkatrohet sepse do ndërtohet i bëhet tjetër, po për së brendshmi, a emocion që artisti ka është masakrant.
dhe nuk kam mujtë pa e thanë, pa e futë këtë të këtë. Ishte rasti, do i shfrytëzuar. Sërish, në këndvështrimin e procesit, sigurisht ju jeni dramaturg, regjizor gjithashtu, pra me fjallën jeni marë, në këtë rast personajë meret me muzikën. Dhe është një moment kur a ishte pak nashur nga dy prej orkestrantëve dhe i zëmëruar, i pak nashur dhe baton me ta i thotë, më thoni, qëfar po i bini, fa natural apo fa diezis? Fa natural. U dëgjua të thoshtë njëri prej tyre, më duket se e kuptu të vetë, tha mjeshtri, a e naturali pra që e keni mas për para, një mas për para, nuk vlenë për masët e tjera, në basi të gjithë pjesa është në sol majore. Pra duhet fa diezis. Për mua kjo është tërsisht një gjuhë e pa njohur. Unë nuk e di se sa e njohur është për ju, që a lidhje keni ju me muzikën, apo sa ju është dashur të kërkoni për të ndërtuar dialog të tillë. Unë kam lidhje me muzikën, po kam lidhje përsjashme me muzikën. Do të thënë jam një person i cili nuk kam përtu në herë për më gjetë në një teatr muzikor ku është lujtë muzikë simfonike. Pra, edhe sot e kësa dite, kam shumë dëshirë me qenë edhe me qenë një gjusë i muzikë simfonike. Po ma vonë më ka qëllu me punu në teatr një tekst fantastik të një autori po kaq fantastik, që quhet Patrick Suskin, autori i romanit Parfumi, të famshëm, i cili shkruan një tekst me titullin Kontrabasi. Patrick Suskin është një kontrabasist. Edhe e ka përshkru kaq bukur instrumentin, dhe kaq vërtetësisht bukur, sa që unë duku si regjizor, duku marrë me vendin në skenë, kam su plët sekrete nga kontrabasi. Për shumë faktin si një orkestër pa kontrabasi, është si një anije që e cëkot në për... Në për që i kene thënë dhe po, një për... Po, që i kam thënë tje e tjerë, se është janë dialogjet me disë dy kontrabasistave. Por, nga ana tjetër, për të qenë i sakt në të gjanë që fashkruun, unë jam konsultu me njërës të muzikës. E këtu gjaj rastin mi përmendë, sepse ato më kanë një mu shumë, kanë qenë dy Roberta. Njeni është Robert Prenushi, një instrumentist që është gjenë në orkestrën e Prengs, për e kora violinës në të orkestrë, edhe ka qenë asistenti i Prengs, i cili jeton, sot e kësaj ditët është në formë, jeton në Itali, edhe unë kam pas vazhdimisht telefonata me Robert Prenushi. Gjatë kohës që shkruan e të libër. Robert i dytë, se përshkojmë të hali i dy Robertave, Robert i dytë është Robert Radoja, maestro Robert Radoja, pianisti që ne njohim gjithë, që jetën në Tiranë. Po kam pas edhe një Robert tjetër, i cili nuk ishte muzikant, por që ishte dëshmitar i Inzares, Robert Shala. Albert Shala, pardon. Po Berti, që se. Albert Shala. Jam gjithkohën, jam konsultu ma vonë, konsultat muzikore kanë vazhdu me Vasotolen, kanë vazhdu me Enokoqën, pra kam përfitu sa kam mund nga këto njerëz, me Haik Zarianin, me cilin jemi shumë të afërt, kam përfitu sa kam mund për këtë një njerëzve, të cilin kanë shpjeguar disa sekrete, disa teknika, që unë mos më gjetë si një person i pakulturuar, që shkruun. Sepse në fakt gjithmonë shkrimtarët thonë që duhet ta njohin mirë terrenin mbi cilin ecin kur shkruan një libër. Sado që muzika nuk është fusha juaj, ju duhet ta njihni atë. A kishit ju një kolon zanore që ndryshonte gjatë kohës që shkruani të librin? Unë erë pas herë. Librin unë kam shkruar në Hungari, kam shkruar në një periudhë rekord 25 ditë në një qytet të vogël të Hungarisë që thirret Peç. Peçi është një qytet i cili në vitin 2008 ka qenë kryeqyteti evropian i kulturës. Dhe për shkak të këtij nominimi, në Peç është ndërtu koncert holli ndoshta më i mirë i gjithë Evropës. Është një sallë e jashtëzakonshme, në cilën unë e kam frekuentu minimalisht një herë në javë. Kam shku dhe kam një muzikë simfonike prej artistëve shumë të mëdhej që vishin nga Budapesti, po edhe nga Moska, po edhe nga Gjermania, nga vendet tjera. Do ta kishit bërë këtë gjithsesi, pavarësisht nga libri që po shkruanit? Do ta kisha bërë, po... Do thënë afjatimi, mënyra se si unë jam gjetë me shumë dëshirë
dhe kam kalu me një herë nga koncerti në të shkruar, ka qenë shumë imediat. Gjatë që nuk mund të nolë të bifjale në një, po themi në Tirana, por një qytet tjetër Shqipërisë. Unë do të bëj një pyetje tani që ka lidhje me muzikën sërish, edhe pse në fakt del jashtë, si thua, rrethit të librit. Unë nuk pyeta kot për kolonën muzikore, kolonën zanore të librit, duke menduar në fakt që ju keni dëgjuar pjesa ndoshta nga të kompozuara nga protagonisti, të cilin e kushtonin librin ose nga këngë të ndryshme. Për shembull, diku keni një moment, përshkruani historinë në shtëpinë e Klarës, ku janë mbledhur, dhe këndojnë këngë të ndryshme, këngë italiane, këngë shqiptare, këndojnë dhe këngën Kaçurrilat e tu, një këngë shumë e bukur shkodrane, që siç e shënoni, në footnot, është e shkruar nga Gac Çuni, në Burg, pas kështë një histori shumë interesante. Unë përpiqem të përfituroj, po nuk mundem deri në fund, si një këngë shkruhet në mendje, se si ajo të i kalohet në një mjedis burgu dhe pastaj ka përcen rrëthimin. Po, Gacuni i ka rënë kitarës, me sa unë kam informacion, a i ka qenë një kompozitor, një talent i ri, ka pas një brand që ka qenë pikrisht pamundësia për t'ja thanë dikujt që ishte jashtë, se sa shumë e donte. Edhe kanga ka pas se tush këtë destinacion, ka kënë si një letër dëshurit. Që do e mos duhet të dilte. Edhe kujtoj prej leximeve që kam ba për Gacunin, se atë a i ka vdekë në burgun e Burrelit, edhe e kanë varos të Qershia. Qershia ka kënë një pëm, dikur jashtë rëthimit. Vendi ku varrostin njerëzit e pushkatum, apo njerëzit që vdistin, apo tjetër. Është një histori tetë dhimbshme që meriton një roman të ri, tjetër. Por ndoshta. Që mund të shkruaj diku. Se jo. Ky libër, ky roman për cilin folëm, e thashim fillim, është sapo dal nga furra, ka vetëm disa ditë që ka dalë. Por në fakt, po të rikthehemi të shkuarës tuaj të afërt, ju keni botuar libra shumë shpesh. Herë ato kanë qenë letërsia e mirëfillt, herë kanë qenë monografi, si për shembull për Renzo Coluron, që ka qenë një piktor italian që ka jetuar ca kohë në Shkodër, për Serafin Fankun etj. Ajo që më bën përshtypje është se çfarë përcakton enën mbi të cilin do derdhet lënda? Pse herë një personazh për cilin do të shkruani meriton një roman, e dikush tjetër meriton një monografi? Po, kjo është një pyetje një milionshe, nuk është pyetje e thjeshtë. Unë mendoj se aspekti pozitivist, dhe të të kur themi për pozitivizm, pra kuptojmë shkollën e cila merret me biografizëm, me geografizëm dhe me historizëm të një personazhi, vlen për t'ju qasë në një formë monografike. Por, kur këto të dhëna biografike mbështillen me një tymnaj, mbështillen me një mjegull, mbështillen me një ndjesi, a thut tjetë e vërtet kjo, po thut mos tjetë e vërtet, atyre këto të qojnë ka letërsia. Kjo është edhe një loj për masë dramatike, apo tragjike, që ka jo njërzore, paksi hynore, paksi metafizike, tjetë, të qojnë, të drejtojnë dorën në mënyrë naturale që ti të shkosh edhe të shkruash fiction. Dhe ajo që ka ndodhë me mu, është gati-gati njësi farë betimi që unë mu më duhet të dëshmoj epokën time. Po jo thjesht epokën imediate, dhe më thënë këtë jetesën, sot jemi këtu në studio e të shkoj e ta përshkruj. Po atë që kam në përmjet kujtesës, që kam marrë nga prindrit e mi, nga gjyshat e mi, dhe atë që e përcjellit të fëmijët e mi, apo të këtjerët. Kështu që pak a shumë cikli romanesk nisme mbyllur për pushime, që është periudha 23-25, ardhja komunizve, dhe kishte, ishte, bandenash vazhdojte me se cilit shmendet që ishte vitin 67 e kënej, kishte me një periudhë
që ishte periudha 45-67, që unë kisha plot material, edhe nuk po dëshmosha dot. Dhe libri që ju keni në dorë, një engjëll veshë me frak, ashtë pikrisht mullon një këtë periudhë. Kështu që nëse dikush do donte të më lexonte mua në mënyrë lineare, atëherë duhet me fillu nga mbyllur përpushime e me shku deri tek tregimet e tranzicionit, mandej që... Ndoshta nuk kemi pse t'ju lexojmë në mënyrë lineare, gjithsesi tani presim librin për Tef Palushin, ndërkohë një engjëll veshë me frak do t'ja sugjeroja pa ngurrim lexuesve, sepse ka për të qenë një lexim shumë interesant. Faleminderit që ishit në bibliotekë. Faleminderit ju. Dashur miq, mbritëm në fund të bibliotekës edhe për sot. Folëm me Stefan Çapalikun për librin Një engjëll veshë me frak. Faleminderit që na ndoqët dhe mirupafshim pas një jave.